Në këto moment dhe durë si renditet ndër qytetet ku cilësia aerit që komuniteti thith është ndër më të doptit në nivel kombëtar. Ambientalistët e rendisin dy si faktorët më kryesor për gjejës të ndotjes së aerit, trafiku në makinave dhe ndërtimet. Situata bëhet akoma më ndërlikuar kur këto ndërtime kryhen në dëm të sipërfaqeve të gjelbra, siç ka ndodhur rëndom në Durrës. Cilësia e ajrit në territorin urban të Durrësit është një problem i mprehtë, sa mjedisor, aq edhe social. Sipas specialistëve të mjedisit, ndotja e ajrit në Durrës llogaritet mbi normativen e lejuar nga Organizata Botërore e Shëndetit dhe disa herë përtej normës e lejuar nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë në të gjithë botën numërohen një numër i madh vdekjesh për shkak të ndotjes së ajrit. Në raportin e Organizatës Botërore të Shëndetit për vitin e kaluar, rreth 7 milion njerëz kanë humbur jetën vetëm nga ajri i ndotur. Ndër të tjera në raport thuhet se një në çdo 8 vdekje lidhen me ajrin e ndotur, duke e bërë atë rrezikun më të madh të botës për shëndetin nga degradimi mjedisor. Gjithashtu bëhet thirrje për masa më të forta për të mbrojtur ajrin, kryesisht në vendet në zhvillim. Për fat të keq, në Durrës dhe në vendin tonë mungojnë statistikat dhe studimet shkencore të përditësuara, të cilat të japin një raport dëshmërie që të ketë lidhje të drejtpërdrejt apo të tërthort me ajrin që ne thithim. Nga studimet e disa viteve më parë është fakti provuar se në Shqipëri ndotja e makinave shkakton çdo vit 500 raste të reja me sëmundje kancerogjene në aparatin e frymëmarrjes. Impakti që trafiku ka në cilësinë e ajrit urban është thelbësor. Në rrugët e qytetit të Durrësit, ashtu sikurse edhe në qendrat e tjera të mëdha urbane të vendit tonë, trafiku i automjeteve është përgjegjësi kryesor për shumë fishimin e sasisë së dioksidit të karbonit, të dioksidit të azotit, monoksidit të karbonit e benzenit, gazra këta shumë të dëmshëm për njerëzit e të gjithë gjallësat e tjera.